Pagun ajo dasmën që e ban, edhe 150 euro për to, me bo me, nuk të vjen. Apo do me tregu drejt që nuk të vjen 150 euro. Se mendon që është. Ti, na po flasëm për punën tonë, ti se njeh punën tonë. Na, sot 150 euro i vinë shumë rrallë nuse, edhe të unë vinë shumë rrallë. Facts. Pse? Thot 150 euro, ajo së mba kurgjo. Shkon 1000 euro. Se ajo te Selma dikush që ja që ja bën 600 euro. Ti mos fol për vete, edhe për një jetë përditshme, për një make-up që se ban. Facts. Po ti fol, na po flasëm për industrinë, për Tregun e për frizerit. Tregun, nuk po flasëm personal, se as unë nashta nuk i kisha dhënë 150 euro. Po tham, nashta, pajtohesh me mu. Nashta si kisha dhënë, se i qa ly vetë. Në shta dhone Po, se zhgënime që i kum pas, Po, zhgënime që i momentin kum pas. kur zdi, jo Nëse do 150 mund të euro, po lidhë, dhe unë 200 çtu pak, euro Unë i mendoj kisha që Se dhënë. beta pak si i një njanu. Ande Po, për na- ande, unë që kanë Po jep pyetje. më parësi, po jo dhe që të pikë Desha, po, desha me u lënë hapësirën që me përfundu sa i përket Po. çmimeve Qa të ja. tilla, pastaj u dashta më ndërlidh me ty Po. sa.